Për ngjarjet e ditës së djeshme, zoti Berisha, ju ndalët vetëm tek aksioni, po themi SPAK, dhe nuk ndalët tek një çështje tjetër, po? Po themi politike, që është çështja e zgjedhjes së presidentit, Partia Demokratike, grupi parlamentar në fakt i saj, ka propozuar ditën e djeshme 8 emra të kandidatëve të mundshëm për president. Ju e keni konsideruar në fakt, Komisioni i Rithemelimit e ka konsideruar proces fals i Edi Ramës dhe i Ali Beajt, por për të ndalur tek emrat, mendoni që mes emrave tani, të propozuar ka prej tyre emrat të denjë që mund t'jenë në kryet tani, të shtetit? Partia Demokratike është forcë politike kryesore opozitës dhe ajo funksionon bi bazë procedurash, vendimesh dhe precedentesh, dhe precedentesh të tria. Gjithçka shifni ju janë një parodi e neveritshme dëshmi tjetër e keq shfrytëzimit ekstrem nga Edi Rama të individve caktuar që për një, tre, pes arsye pranojnë të vetë poshtrohen nga Edi Rama, por që ata s'përfaqësojnë asgjë nga Partia Demokratike. Ne, bazuar në vendimet e Partisë Demokratike, forumeve të saj, dhe jo vetëm kaq, por bazuar në traditën dhe praktikën e mëparshme të diskutimeve dhe vendimeve për zgjedhjen e Presidentit Republikës, kemi të bërë të qartë para jush qëndrimet tona. Çdo gjë që Edi Rama bën me Ali Bashën është një praktik, do të thosha, e denigrimit, e shpërfturimit dhe keq përdorimit të një njeriu që, apo dy-tre njerëzve që një zot e din se çfarë hallësh kanë. Zoti Berisha. Dhe që, më falë, se po, po. Dhe që ndodhë, si që patë më ramë, të përgjenjështrohen flak për flak në studio televizive për mashtrimet që kanë bërë. Pra, është një mjerim politik, me gjithate, e kanë vetë përgjegjësinë. Zoti Berisha, Ardit Hoxha, Euronews. Ju thatë që ka vendimarje të strukturave të Partisë Demokratike për mënyrën se cila do të jetë qasja e Partisë Demokratike në procesin e zgjedhjes së presidentit. Por nëse një nga këto 8 emra që janë diskutuar në mbledhjen e djeshme do të propozohet dhe do të paraqitet për votim në datën 23 maj, ditën e hënë. Sjell tu në vëmendje që disa prej atyre 8 emrave kanë qenë bashkëpunëtor të ngushtë tuaj gjatë përgjatë këtyre 30 viteve. Si do të jetë vota e Sari Berishës? Asnjë diskutim për emra nuk bëjmë jashtë procedurave të cilat i japin opozitës pozicionin e vërtet që ajo duhet të ketë. Nuk mundet kur opozita të bëhet lolo, të bëhet lodër në durt e mazhorancës. Ka një praktik këtu, edhe kur është zgjedhur presidenti konsensual, janë forcat politike ato që kanë marrë vendimin. Kur kemi diskutuar për presidentin, nuk ka ardhë Gamos Ruçi, ka ardhë Edi Rama në takim. Pra, nuk vendosim ata që s'përfaqësojnë, që janë të shkarkuar nga çdo funksione, a
Ata mund dalin të recitojnë breglane gjithë ditën. Por problemi është se nuk kanë asnjë tagër. Dhe një forcë serioze politike s'mund të tërhiqet kurse si në skenare të tilla. Lam, edhe ama të vazhdoj rrugën. Kjo është përgjigja. Bojkot. Jo, s'thash bojkot, nuk thash bojkot. Kemi një vot ne edhe kaq. Nuk thash bojkot. Nuk thash bojkot. Unë ju thash që ne nuk mund të bëhemi pjesë në një procedurë që është e bazuar në falsë opozitë. Kaq.